shkrimi 5. Drejt CD kalon nga mesi i segmentit AB dhe është paralele me vektorin V me koordinata -1, -3. Të shkruhet ekuacioni drejt CD në qoftë se pikat A dhe B kanë koordinata 0, 2 dhe -2, 4. Pra kemi segmentin AB, ku dim koordinatat e pikave A dhe B, dhe drejt CD që kalon nga mesi i këtij segmenti dhe është paralele me vektorin V. Të gjejmë ekuacionin e saj. Me që të nga jepet vektori V paralel me drejtën D, do të thotë që ai do shërbej si vektor drejtues i saj. Në përgjithësi, në qoftë se nga jepet vektori drejtues i një drejtëse me koordinata alfa, beta, nga jepet dhe një pik më po e shënojmë me koordinata x1, y1 e kësaj drejtëse D, ekuacionin drejtës gjendet x-x1 për mbi alfa, bares me y-y1 për mbi beta. I kemi thënë këto edhe tek mësimi. Në rastin tonë, ne njohim koordinatat e vektorit V, por nuk njohim koordinatat e një pike të drejtës D. Po të gjejmë dhe koordinatat e një pike të kësaj drejtëse, kemi gjetur atëherë edhe ekuacionin duke përdorur praktikërisht këtë barazim. Thuhet që drejtësa D kalon nga mesi i segmentit AB. E shënojmë me M mesin e segmentit AB. Me që se ne njohim skajet e këti segmenti, koordinatat e mesit gjenden me anë të barazimeve. X i mës gjendet x i as plus x i bës për mbi 2 dhe y i mës, y i as plus y i bës për mbi 2. Duke së vendosuar koordinata, do kishim x i as i as më fanë njërë 0 plus x i bës është minus 2 të dytat, minus 2 të dytat dhe minus 1. Y i as është 2, y i bës është 4, 2 plus 4 të dytat është e barabart me 3. Kështu që pika M ka koordinata pra minus 1 dhe 3. Atëherë ekuacioni i drejtës ton që ka si vektor paralel, pra si vektor drejtues, vektorin me koordinata -1, -3, dhe që kalon nga pika M me koordinata -1, 3, do të jetë x-x1, pra x-1, përmbi koordinatën e partë të vektorit, pra përmbi alfa, që në rastin tonë është -1, bares me y-y1, pra y- apshisën e pikës M që ne kemi 3, përmbi koordinatën e dytë të vektorit, pra përmbi beta, që në rastin tonë është -3. Ose kjo do shkruaj si x+1 përmbi -1 me -3, me që se ato dyja negative, bërë plus minus me minus, atër kjo do shkruaj x+1 përmbi 1, bares me y+3, më fani -3, përmbi 3. Duke shumëzuar krysh, do kishim 3x+1, bares me 1y-3, ose 3x+3, kalojmë dhe y-in anën tjetër që kalon -y, -3 që do kaloj +3, e barabart me 0, dhe ekuacioni i drejtës D do shkruhet 3x-y, 3+3 bëjnë +6, e barabart me 0.